A gjidol, atia. Qa ki që përkon? Ma kanë shky trupin milicia. Keq bre pas kanë shky. Me thikë e kanë shky. Ku të panë ata ty? Po, sot nuk ka ardhë mësusi në shkollë. E tani, Korili na boni tha, merrne qit top e dilni jashtë luni. Nuk u ka mësusi sot mësim a? Ju, nuk u ka. E tani erdhën milicia, e rrehën Korilin pa kurgjo hiq. E tani dojshin shokit tem Çlirimit m'ja pre gishtat. Qysh dojshin m'ja pre gishtat? Me thikë. Po menoj Rinor, kallzoja gjithë Lul, pse dojshin m'ja pre gishtat? Ja kanë gjetë do parulla në çantë. E tani ai Korili deshti me pshtu, e rrehen ato. Tani unë u afruva kesh me top në dorë, edhe ma boni njoni milic tha, A po don m'ja pre shokit tan gishtat, a me ta shky trupin.